Në fshatin Gjorm në rrethin e Gurbinit ka ullinj të shumë shëgullor që i kanë shërbyer zonës si burim natyror ushqimi, duke përdorur ullirin jo vetëm për konsum, por edhe për tregti. Në këtë zonë përqindja vajit në fazën e plot të pjekjes arrin deri në 30-35%, thon specialistët. Sipas studiuesit Kurbinës dhe banorëve autokton në këtë fshat, Ymer Hysa, në Gjorm është krijuar një traditë shkëlqyre për punimin e ullirit, qoftë në konservim ashtu dhe në prodhimin e vajit. Ulliri i këtij fshati njihet mirë nga popullsia e zonës dhe kërkohet shumë në treg. E gjithë ullishta është pothuajse 450 vjeçare, ndërsa mrekullia e tërë plantacionit është ulliri gjigant me përmasa tepër të habitshme. Perimetri i trungut të tij shkon 12-13 metra. Ulliri ndërkohë vazhdon akoma të prodhojë fruta dhe vazhdon rritjen. Për nga përmasat e jashtëzakonshme, mendohet se është në ullit më të hershëm, jo vetëm në Shqipëri, por edhe në Ballkan më gjerë. Deri më tani, me gjithë përpjekjet e vazhdueshme studiuesit Ymer Hysa për sensibilizimin në media, asgjë nuk është bërë për të përcaktuar moshën e këtij ulliri me provën e karbonit. Ky ulli ndodhet në fshatin Gjorm, ku ka jetuar një ndër familjet princerore të hershme të arbrit, ajo Gjonima. Vendi përreth dhe pothuajse e gjithë ullishta janë të mbushura me themele banesash dhe qeramikash, që vërtetojnë hershmërinë. Jemi pikërisht në ullishtin e vjetër të fshatit Gjorm. Ulliri ku jam unë këtu është në pronësi të Haxhi Likës. Është një ulli tepër i vjetër, mase ndër më të vjetrit që mund të ketë edhe në Evropë, se pa diskutim. Nga përmasa që ka rreth 13 metër linear ka perimetrin e trungut ose 4 metër ka diametrin. Është një ulli që është sfidant i gjithë korave. Po t'i vëshre, ullit për rreth, nuk kanë prodhuar këtë vit, nësa ky ka akoma prodhim. Do të ishe në nderi institucionet përkatëse të Ministrisë e Bujqësisë dhe asaj të mjedisit që të mundsoni shpallin monument natyror dhe të vijin e mrojtë nga shteti ky ulli gjigant që i rezistoj qindra viteve deri ditët tona.